Përshëndetje mirë të dashur, mirë se vini edhe sot në edicionin më të ri të emisionit tuaj të preferuar të pasdites pastel. Unë të Valoni, sot jemi ulur kështu ball për ball, do ta sfidojmë njëri tjetrin sepse gjithmonë kur kemi të bëjmë me tema për femrat, ulemi ball për ball që të kemi laramëni pyetjesh që në këtë mënyrë edhe debati dhe tema të zhvillohet ndryshe. Sot në pjesën e parë do të flasim për aktivitetin fizik të femrave në vendin tonë në kohë pandemie. Një temë interesante kjo dhe në studio për të bashkëbiseduar në këtë temë kemi Azra Curin, e cila është ish karatiste, një sportiste e cila studion për sport, është në përfundim të studimeve, njëkohësisht është edhe trajnere fitnessi. Kështu që mund na jap shumë përgjigje në lidhje me këtë temë në të cilën po flasim. Ndërkësh në pjesën e dytë dhe të tretë kemi disa kronika të cilat i ka përgatitur Valoni dhe kolegët tan nga Prishtina. Përshëndetje Valon. Përshëndetje Flora, përshëndetje të ftuarës, përshëndetje Azra, si jeni? Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Mirë se erdhën në studio kështu. Atëherë Flora, fillimisht do normalisht femrat janë fokusin kryesor, por normalisht do të ceket edhe sporti. Dhe ti e di që gjithmonë kur ka sport, unë jam prezent këtu në studio. Patjetër, prandaj. Por kësaj radhe nuk do bëj asnjë sfit. Okej, kësaj radhe vetëm do parashtrosh pyetje, sepse unë si femër, sigurisht do parashtroj disa pyetje që më interesojnë mua, por gjithmonë është mirë të kemi edhe meshkujt të cilët duan të dinë në lidhje me aktivitetin fizik dhe sa femrat janë aktive në raport me sportin. Që pyetje do t'ja drejtojmë Azrës, e prezantova në pika të shkurtra Azrën. Azra Misrevjan, është kënaqësi të kemi në studion e Pastelit sot dhe të flasim në këtë temë. Kënaqësia është ime që jam pranjus. Të bisedoj dhe të meja, jam Azra Curin, jam 21 vjeçare, jam absolvente në Universitetin Nën Tereza, sport dhe shkenca sportive drejtime, po ashtu jam edhe ish karateiste, kam qenë në Federatën e Macedonisë, tashmë jam pronare e fitnessit tem, që quhet Powerhouse. Edhe kjo është një që është shumë e mirë. Atëherë, për ta bëjmë pyetjen e parë. Okej, okay, mund të fillosh ti. Atë kemi ndërmjet përpara se të futem në studio për shkak se gjithmonë sportistët kur kanë ndonjë ndeshje, ndonjë sfidë, gjithmonë kanë atë ndërmjet para pregaditur. Që i ndikon edhe psiqikisht edhe fizikisht jeni gati për çdo sfidë. Po sot besoj që është gati Azra, po duket mirë. Po. Më thanë emocionet i kemi lënë jashtë pushe. Po, jemi në rregull. Atëherë mund të vijojmë me bisedën. Atëra pyetja ime e parë do të ishte në lidhje me sa ka qenë sfiduese gjithë kjo periudhë e pandemisë, duke qenë se tashmë po jetojmë në një realitet ndryshe, me rregulla të reja gjithmonë. Sa ka qenë për juve sfiduese gjithë kjo periudhë? Sa vazhdon të jetë, me qenë se kjo është diçka që po vazhdojmë ta përjetojmë dhe ta jetojmë secili prej nesh. Do të thënë në këtë kohë të vështirë, jo vetëm unë, por gjithë populli kemi kaluar kohë të vështira. Po si unë, si pronare fitnesit, si instruktore fitnesit, ka pas shumë vështirësi në qendër. Kemi stërvitur me maska, me doreza, kjo ka qenë... Sa ka qenë e vështirë kjo? Duket pak e pamundur me maska, me doreza? Po, si për mua dhe për klientët e mija, do me thanë. Sepse në palesër duke ushtruar edhe normal kështu djersitesh e paramendoj të mbash maskën, doreza, besoj procedurë e vështirë kjo. Por tash edhe pas ju mbyllë edhe lokale, dhe më thënë, për mua ka qenë si nga ana financiare e vështirë, po ashtu ka qenë edhe me klientet e mija, tash si ju mbyllë edhe për më mungojnë shumë klientë. Si po funksiononi, jeni në kontakt me qëse sigurisht se cila prej tyre ka pasur atë plan programin, po i vjojnë ushtrimet edhe nga shtëpia, apo janë për dëmbele tani? Jo, nuk janë fare dëmbele klientet e mija. Ok, kjo një që e mi. Dako, tu do me thënjë më banisëm, po a bëni ato mitinget me Zoom, kështu të bëni ushtrimet gjithë bashkë, po po, kemi provuar edhe atë, edhe tash në muajin e shejtë Ramazanit, kemi me provu masivtari të bëjmë kësi ushtrim, a që më ushtrim të ankon, ta mamasit konsumojmë një sasit të madhe të ushqimi, duhet pak. Sasit madhe e hudë, ashtu. E tani do të pyes, do të thënë në përgjithësi, si një vajzë re, si një sportiste që studion sportin dhe je sigurisht edhe trajnere e fitnessit, dua të di sa mendon se femrat në vendin ton janë aktive kundrejt sportit. Sa mendon të që pëlqejnë aktivitetin fizik dhe janë të gatshme për tu stërvitur si në fitness apo edhe çdo aktivitet tjetër fizik? Pa. Si e shetin në përgjithësi, flasim, pastaj do të fokusohemi te fitnessi. Tashmë fitnessi ka bërë 2 vitet plota që e kemi hapur. Kur hapa fitnessin kishte shumë interesim të madh nga më të ndryshmet. Sepse është vetëm për femra, ta po tancojmë këtë po. Po. Nga më të ndryshmet kishme interesim të madh nga nënat, gratë, ato gratë që rinë të rëdite në shtëpi dhe nuk mund të gjejnë një kohë të shkurt sa do pak për fitness, dhe kjo më gëzon të fakti që gjejtë një kohë të shkurt, po mendoj që dhe shpresoj të bëhet edhe më mirë të hiqet kjo pandemi dhe të rikthehemi punës sonë të pandalur, sepse interesimi është shumë i madh, si nga femrat, gratë, fëmijë të vogël me mbi peshë. E vërtetë.
Atëherë, Flora, me qenë se për e potencove, dhe me thënë e theksove, që fitnessi është vetëm për femrat, unë si mashkull, tu në mesin e juve, normalisht do mbaja dhe pjesën maskiliste pak sa. A nuk mendon që është diskriminim që të hapet fitnessi vetëm për femrat? Jo, aspak. Kur para se me hapë fitnessin, në gjithmonë kalim pytja, pëse më bëhet diçka vetëm për femra? Se në atë lagjën në ku jetoj, nuk ka fitness qendër vetëm për femra. Dhe pse kjo ka ardhur nga vetë nevoja e femrave, të cilat ndoshta nuk duan të ushtrojnë në fitness qendra ku janë të përzierë dhe mashkujt dhe femra. Kjo gjithmonë është çështje personale. Po, edhe janë më të rrallë. Po, po. Dhe më lind dy pyetja pse mos ta bëj vetëm diçka vetëm për femra. Dhe u bë. Dhe rezultoi mjaft e suksesshme si si qendër fitnessi. Para se të bëhet kjo Para se të shfaqet kjo pandemia, ishte gjithçka. Gjithçka në rregull, sigurisht. Pandemia ndryshoi gjithçka. Po as rasti mendon se mund ta shndrojmë dhe mund ta rikthejmë në një stil jetese, aktivitetin fizik, fitnessin, sepse shumë shpesh kur regjistrohemi në fitness vjen nga ajo që duam të humbasim peshë apo të forcohemi në një farë mënyre, si ta shndrojmë në stil jetese, sepse sapo arrim peshën ideale, dal distancohemi. Si ta shndrojmë në një stil jetese? Jemi serioze kundrejt aktivitetit fizik. Kur vinë klientët e mia tek fitness qendra ime, gjithmonë ju them se fitnessi duhet kryer si shprehi, si stil jetese, si rutinë. Pse për shembull mos të ndaj një kohë të vogël, një kohë të shkurt për fitness? Dhe kjo ka rezultuar me një rezultat shumë të mirë se kemi sa po thash fitnessi ka që 2 vite që është hapur dhe ka klientë që 2 vite që vinë me radhë dhe nuk e kanë dalur as pak. Domethënë kjo më gëzon fakti që janë të serioze, nuk janë dembele dhe vinë me rregull. Po kur jemi tek pandemia, dua të di pas rihapjes, pas një kohë të gjatë të palestrave me rregulla shumë strikte, ka pasur rritjet numrit kërkesave të femrave të cilat kanë dashur të regjistrohen apo ulje? Si kemi qëndruar në këtë aspekt, në këtë pikë? Fatkeqësisht ka pasur humbje të klientave, po. Mirë po, shpresoj që të hiqet kjo sa më shpejt dhe të rikthehemi punës sonë të pandalur. Edhe ne i shpresojmë shumë. Kishte në një rast shembull që jo në një rast ne të gjithë kemi shtuar pehesh në atë periudhën e pandemisë që ishim të izoluar. Sidomos gjatë karantinës. Po, kishte në një rast kur shikoja që ndoshta një puna e lodhshme e mëhershme përpara karantinës ka shkuar komplet dëm në tek në një klient i cili ka fituar për klient e faktikisht që i ka fituar për sërit peshën e... Po, ka pasur shumë raste të tila. Mirë po edhe ato me nëzi po presën të rikthejmë i punës. Ta shohim tash me vendimet të qeverisë. Edhe ne po i presim. Po cilat janë, nuk po flasim vetëm gjatë periudhës së pandemisë, në përgjithësi kur një femër vjen të regjistrohet në fitness, cilat janë kërkesat primare të themi? Është ajo që e përmenda unë, të dobësohemi, të humbasim peshë apo tonifikimi? Cilat janë kërkesat dhe nevojat më të mëdha që femrat shqiptare, po fokusohemi te femrat tona, i kanë si nevoja primare gjatë periudhës kur duan që të jenë pjesë e fitness qendrave? Zakonisht femrat kur vinë dojnë të duken bukur. Kjo është kërkesa e parë. Kjo është kërkesa e parë, po. Po me gjitha të shëndetin mbi të gjitha e bën një femër, një vajzë të bukur me shëndet. Pse sporti ndikon shumë pozitivisht si në dukje, si në të menduarit, si në kujtesë. E këtu dua të ndalem. Cilat janë benefitet të cilat mund t'i përfitojmë nga aktiviteti fizik, konkretisht në palestër, që ka ndikuar të ti dhe ka ardhur si nevojë shumë femrave që ndoshta kanë dashur të realizojnë ëndrrën e tyre duke më bukur, të ndjehen bukur mbi gjitha? Palestra jonë përbëhet me anën e kardios, pilatesit dhe aerobike. Benefitet e këtyra janë për një frymarrje më të lehtë, nga dalëson procesin e plakjes, për funksionimin e mushkrive më lehtë. Po ashtu kemi edhe prej klienteve që vinë me rekomandimin e mjekëve, prej atyre obezitetit, diabetit, probleme psikologjike, po kemi edhe prej atyre që vinë për tonifikimin e trupit, të duken më mirë, më bukur. Po, e përmendë aerobikun dhe pilates, të bëjmë një dalim ndoshta për gjitha femra, gjitha ata të cilët po na shohin tani, cili është dalimi mes këtyre dy metodave të themi, pilates dhe aerobiku? Ka dalim në vështirësi, apo në qëfar ndikojnë? Po, aerobiku është më shumë me kardio, ndërsa pilatesi është më shumë për tonifikimin e trupet. Po, ti punon edhe si trajnere, do me thonë, me
planet, programe të cilat i realizon veç mas për secilin. Cilat janë, çfarë sugjeron për fillestarët, për gjithë ato që sapo kanë filluar në palestër, sepse është vështirë realisht ditët e para me muskujt, me gjithçka tendosja e muskujve është problematika numër 1. Si duhet ecim hap pas hapi ndoshta? Po. Për ato femra fillestare ju kisha sugjeru, sidomos që ka bo jetën sedentare, të ushtrojnë 3 herë në javë, jo më shumë se 60 minuta, okay. Të bëjnë nxemjen e trupit, nxemjen e muskujve dhe ftohjen e trupit. Ndërsa ato që kanë, janë marrë më shumë me sport, mund të ushtrojnë edhe 6 herë në javë. Okay, shumë mirë. Sa i përket pjesës vullnetit edhe këtyre fillestarve, zakonisht tek meshkujt, po edhe tek femrat, besoj ndodh kjo dukuri, po janë ajo kategoria e legjendave që shkojnë fitness, paguajnë fitnessin e në sparaqitën mas njëherë. A ndodh kjo tek femrat? Jo, tek unë nuk ka ndodh, për atë më gëzon shumë fakti se me të vërdet nuk janë dembele, me të vërdet janë shumë punëtore klientet, edhe unë i motivoj shumë, edhe ato me motivimin e vetë do me thonë. Besoj kjo është bashkëpunim, po, duhet pa tjetër ta kenë një trajnere, cila po kujdeset për ato, komunikon. Azra, sa jeti strikte, përveç pjesës kujdesis, që ti marrësh telefon e i, shiko se sot s'ka artë, fitness, hajde, se i ketë paguar, hajde, hajde. Po, kam shumë klientë më ashtu që jam e thirë në telefon, hajde sot si e kanë, hajde nesër, po. Po, ka shumë nga shoqet tua, mike tua që janë pjesë e fitness centrës tënde? Po, ka shumë, dua t'i ndaj edhe do rezultate që kina pas. Po. Edhe që kime pas disa klienteve të mia, ka pas një vajzë e re 90 vjeçare, që ka humbur për afër 4 muaj, 15 kg, dhe ka qenë shumë rezultati mirë, si për mua dhe për atë, për fitnessing. Ka pasur një grua, e cila shumë më kalon për shtypje, ka qenë gjithmonë e motivuar, edhe ajo për disa muaj, ka humbur shumë kilogram. Dhe më thënë këto rezultate më gëzojnë shumë mua, si mua, klientet e mia, i shtynë më shumë të ushtrojnë. Sigurisht, po. Po, me sa kam parë, unë ka dhe disa sportiste që stërviten në palestrën tënde, që janë pa sportiste profesionale dhe bëjnë stërvitjen ekstra në palestrën tënde. Ka ndonjë trajtim të themit të veçantë me këto sportiste, çfarë ushtrojnë ato për të mbajtur trupin në formë? Po, kemi pas shumë sportiste të dalluara edhe atë në federatë që kanë qenë. Mund t'i cek disa. Mund t'i cekim, pse jo. Irma Ajdari, Anisa Ajdari kanë qenë në atletik, Fiona Abdi ka qenë kickboksere në federat, me Vlude Curi ka qenë në basketbol, në federatën e basketbolit. Këto më shumë vishën për të fituar kondicion, për të fituar forcë, shpejtësi, dhe më thënë gjithmonë me ndihmën time dhe kanë arritë. Shumë mirë. Shumë sukses. Dërsa unë desha ndërlidhën të pyetja ime më hershme, se filloj Flora me pyetje tjetër. Ndërprema. Ndërprema. Ndërprema që të ndërpreja Florën pastaj. Nga këto klientët që më thojë, apo themi u bëshë e bezdisur, ti marrësh telefon që të vinë non-stop në fitness, si të kam vënë atë pseudonimin ose atë shkrimin në telefon, polici ose këtë dihë? Po, mundet polici. Po, kjo është gjë e mirë, sigurisht kjo ndikon pozitivisht. Para se të vijojmë pjesën tjetër, tani do të ndalemi pak edhe tek studimet, jenë në përfundim të studimeve për sport. Kemi tani në video se si janë realizuar temi ushtrimet virtuale, gjatë kohës që nuk keni mundur të takueni. Kemi një video regjia, është video që shkruan karantina, ushtrime gjatë karantinës, i shojmë së bashku dhe rikëthemi për të vijuar bisedën. Pamë së bashku këtë video, sa ka qene vështirë të funksionohet sporti të realizohet në mënyrë virtuale, dhe me thënë ushtrimet me profesorët i pamë kanë qenë ato, kanë qenë vetëm ligjerata, ka pasur edhe ligjerata dhe ushtrime fizike, apo si janë zhvilluar ligjerata tuaj, sëpse duket interesante kjo pisa. Po, si që si ke mendime në profesorëve ka qenë gjithë kjo organizim, kemi bërë edhe ligjerata online, dhe me thënë nga ana teorike, po ashtë edhe nga ana praktike, i vishim kamera dhe bëshim ushtrime në për shtëpia, në për dhoma. Unë e kisha fitnessin, bësham fitness aty. Për ty, pëse ka qenë pak më lehtë, ke pasur edhe më tepër hapësirë. Por pas ta organizuam që të ndjekin të gjithë vajzat, djemë, pa marë parasysh, dhe bërëm këtë video që të bëjnë më shumë aktivitete fizike, edhe pse janë mbyllur palestra, nuk do të që të parandalojnë ushtrimet fizike dhe
Sigurisht. Se përket këtyre mbledhjeve online që jeni bërë për të bërë ushtrim, mund të çosh një ushtrim i cili ka qenë më i vështirë për t'ua sqaruar klientëve që gjithë të ndjekin atë ushtrim? E këtë desha ta pyes të dhon, ka pasur ndonjë moment çesharak, ndoshta ka pasur gallata të ndryshme sepse besoj që nuk është e thjeshtë. Po. Ku nuk ka pasur koordinim apo ka pasur ja ndonjë ushtrim që ka qenë pak më çesharak, themi kështu, për të realizuar në ambientet të shtëpisë gjithmonë. Po. Patjetër, vështirë është në palestër të bëjmë. E para mendoj në dhomë. Para mendoj në dhomë online të bëjmë. Ka pas raste çesharake, mirë po ja kemi dalë, edhe në shtëpi ja kemi dalë, duke bërë ushtrime. E keni mbajt vetën, ha? Okej. A kishte ndonjë rast interesant, për shembull, bëni ato ushtrimet në shtëpi edhe fut në një anëtar i familjes atë bokë atë? Ç'bën kjo përpara telefonit, duket sikur bën ndonjë video TikTok. Kemi pas edhe prej atyre, pas. Nga ana e klienteve, nga ana ime, kam një motor të vogël. Paraqitet edhe pasher, ha? Paraqitet edhe pasher, dhe gjithë gjej shkas aty, e harrojnë trenerën fitness. Po po të ketë një shkak që mos ta anulojnë në ushtrim. Mos të stërvitë. Po. Azra, je studente sporti, e përmendëm disa herë. Ka shumë femra të cilat studiojnë sportin, meqense ti je tashmë në përfundim të studimeve tua. Ka femra shqiptare të cilat studiojnë, meqense është edhe Universiteti Shqiptar në Tiranë? Tashmë jam absolvente e Universitetit Nën Tereza. Kur u regjistrova unë, ishim generata e parë së sport dhe shkencat sportive në atë universitet. Kur u regjistruam ne, kishte më pak, po tash u rrit interesi në këtë drejtën dhe u bë më shumë më është interesuar. Po, sigurisht. Po, ndalemi pak, sepse edhe këtë verë duket se nuk do të kemi plazh, nuk do të qojmë, si kështë që femrat e kanë më të lejtë, edhe vitin e kaluar, edhe këtë vit e kemi më të lejtë përgatitjen e, të themi kështu, fizikut veror, e kanë pasur më të lejtë femrat, ndoshta e kanë neglizhuar për këtë fakt, ajde të bëjmë ushtrime pak më të lejta, mos sforcojmë shumë, se edhe këtë verë do kemi plazh, do të veshim bikini. Po, pa titër, kemi edhe prej atyre. Që ndonjëherë ju ikën atyre, po me mua nuk është pak... Nuk është shumë e thjeshtë. Pra ndaj të shazrës më do të vite ti, sepse unë jam prej atyre tipave që shkoj dhe bëj ushtrime që farë unë dua. Do më thënë ushtrimet më të lejta, vetëm që ti ikë atyre vështirësive, po kësaj rada do të marrë me serioziteti i premto vazrës. Edhe unë do të faras Florën, në të dhe në telefon. Florës është këshu, po e pe duke ushtruar edhe ti qëkosht të amësosht, në gjithë normalisht nuk është se ushtron gjithmonë, po i ka nebe ti, do më tregojsh më ushtruar. Jo. Me që se ne i sërë, do më thëmë, fillon të agjërimi, është muaj Ramazanit, cilat janë pritshmëritë tua, me ndonë se do të ketë rritje të interesimit femra, që do të duan të regjistrojnë në palestër, shkaku i kilogrameve që ndoshta do t'i marim nga Ramazanit, dhe që kemi orë policore, nuk kemi mundësi që të shkojmë në për palestra, me ndonë se do ndikojë kjo cilat janë pritshmëritë tua, ja pas rihapjes së palestrës, shpresojmë shumë shpejt? Pa, mendoj se do të ketë interesim shumë më të madhë, sepse tash edhe muaj Ramazanit do të vijë. Do të qëtojnë kilogramët dhe mendoj që do të ketë shumë interes më të matë në palestra. Atër, Azra, si një trajner e fitnessi, qëfar do ju këshë këshiluar klient, ose gjithë atyre që përna ndjekin gjatë Ramazanit, qëfar të hajnë më shumë, të hajnë më pak, qëfar lojë ushqime është? Po, sigurisht me qenë se këtu ndikon shumë edhe ushqimi, besoj këtë e sugjeron edhe deri tek gjitha femrat vajza që ushtrojnë tek ti, qëfar duhet konsumojnë për Ramazan, apo qëfar pas iftarit, do me thënë qëfar ushtrime, pak më të lejta të bëjmë që ndoshta ta tretim ushqimin? Unë e pishës nuk ka të bëj vetëm me palestër apo me ushtrime fizike, normal që edhe bëm pjesë edhe ushqime, ushqime sa më të lejta, jo ushqime të rënda me yndyrna, me sheqerna, të shikojnë ushqime sa më të lejta, si në iftare apo ashtu edhe në syfër, por edhe ushtrime fizike, pa tjetër, pas iftarit gjithmonë ushtrime fizike. Po ti sa kujdesesh, sa je kujdesshme në mënyrën si ushqehesh, je strikte shumë në atë se çfarë konsumon? Para se të hap fitnessin, kam qenë shumë strikte. Kam dikuar edhe ajo që kam qenë ish karateiste, gjithmonë kam qenë në për dieta, në për... Në për regjim. Po tash kam shumë vetë. A më tani e luan atë rolin bëni që a thejmë? Po, e vërti. Je lecu pak, ha? Tash jam lecu pak. Shumë mirë. Po para se të përmbyllim bisedën, me qenë se kemi arritur në minutat e fundit për këtë pjesë të parë, dua një mesazh të bukur që do t'ja drejtosh gjitha femrave, me qenë se sot këtë bisedë ja kemi dedikuar vajzave, femrave, një mesazh që t'i stimulojmë apo të marrin një dozë motivimi që pas muajit Ramazanit të ushtrojnë më tepër, të kenë çdo aktivitet fizik. Nuk është patjetër që ti gjithmonë përgjeta vetëm palestra. Po. Ju kisha sugjeruar të gjitha vajzave, grave, nënave,
të ndërtojmë një shoqëri shëndetësore mbi, mbi shëndetin, ku edhe tash pandemia në mësoj se mbi të gjitha shëndetin. E vërtejt shumë. Të bëjnë ushtrime fizike sa më shumë, të shojnë shëndetin e tyre dhe mos ta lanë anës vetën. E vërtet, mesazh i bukur ky. Kështu që të kujdesemi vërtet për shëndetin, e thash shumë mirazra që pandemia nëse na ka mësuar diçka, ka qenë që shëndeti është mbi gjitha. Më me vlerë nga çdo gjë tjetër të cilën e posedojmë. Po. Atëherë valone po e përmbyllim këtë pjesë të parë. Azra, shumë faleminderit që ishe me ne. Besoj që ka qenë një temë interesante dhe janë motivuar shumë nga femrat, vajzat, nënat të cilat na kanë ndjekur sot dhe shumë suksese ty. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi shumë. Gjithashtu. Shumë faleminderit që ishe pjesë e fundatës ditës sot me. Atëherë të dashur shikues, këtu po e përmbyllim këtë pjesë të parë të emisionit Pastel për të shkuar me një hapësirë të shkurtër publicitare dhe të rikthehemi pastaj me kronikat e përgatitura nga stafi Pastel edhe Televizion 21 përgjithësi.